është normal kjo, nuk është normale kjo. Shumë shtrejt. A është e përballueshme? Është e papërballueshme. Fëmijë shumë, shkolla, domethënë janë obligimet janë shumë të mëdha. Fundet e muajit fundit ka qenë 105 euro. Qytetarët e shumtë janë mbledhur para qeverisë për të protestuar kundër rritjes së tarifave të energjisë elektrike. Ata në duart e tyre mbajnë parulla të shumta të cilat kundërshtojnë rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Në to shkruajnë ne paguajmë, ata fitojnë, stop liberalizimit të shpejtë të energjisë. Ose parulla të tjera janë mos ma shkatra biznesin, prodhimi po fikët, qeveria po hesht. Pa transparencë, ka treg të lirë, mos na dalë prodhimin. Nderuna, po më tregojmë si ju ke bashku protestës saj. Në bashku protestës puna shtrajtimi të rrymës, kushtet ekonomike, gjendja e rënë, dhe kjo është. A mendoni që me këto shtrajtime të rrymës ka më ardhur dhe gjendja më e rënë për juve si qytetar, gjendja ekonomike? Normal, se çdo sen me rrymë, prodhimi me rrymë. Domethënë gjëra ushqimore krejt për shtrajtohen. Prej rrymës zinxhir shkon për vjet, shkon për shtrajtim. Për shembull, këtë muaj fatura so ju ka ardhur më lart? Për 12 euro më lart. 12 euro më lart. Sa keni pagu? 48 kom pagu muajin e kaluar, domethënë më ka 60 euro. 60 euro. E sa vetë duket ju arsysh me 60 euro me pagu mor parasysh që jemi edhe në verë tash? Është normal kjo, nuk është normale kjo. Çfarë po rrogat janë shumë të vogla, për shembull, ekonomia shumë e dobët. Po do ka shkon të shkatërru. Na prej 5 në ardh domethënë protesta. A ka kupton, është gjendja shumë e rëndë, plus jem kredit, na pru. Domethënë fëmijë shumë, shkolla, domethënë janë obligimet janë shumë të mëdha, po, s'po di. Me shtrejtimin e rrymës kanë shtrejtu edhe çmimet. Normal, se domethënë si të rritet rryma, atë shkon zinxhir, krejt shtrejtohen. Domethënë shtrejtohen gjëra atë elementare shtrejtohen, se normal prodhimi me rrymë. Po na tregojmë si ju ke bashku protestës. Për shkak që duhet mi përkrah kompanitë kosovare, sepse gjithë populli pothuajse mbaren prej kompanive, tash shtrejtimi i energjisë normal ndikon të xhepi secilit prej neve. Për shembull, gjatë këtij muaji, faturën e këtij muaji, sa e keni pagu më shtrejt? Parafarsisht 30% më shtrejt. 30% më Sa shtrejt. vitin e kaluar. Sa përqen, domethënë se sa vitin kaluar me të njëjtën periudhë, po e krahasojnë. Po sa u kanë fatura se të kujtohet çmimi? Se marr parasysh tash jemi edhe në verë. Fundet e muajit fundit ka qenë 105 euro. Goxha shumë. Fatura e dhjetorit edhe janorit ka qenë 190-195. Po për juve si qytetarë, sa janë të shtrejta këto fatura? Shumë shtrejt. A është e përballueshme? Është e papërballueshme. Po tash me shtrejtimin e energjisë elektrike kanë shtrejtuar edhe çmime të tjera. Sa është e përballueshme për juve kjo gjendje? Është e përballueshme, prandaj jena këtu. Ne mi shpreh domethënë pak knatësinë për vendimet që ka marrë qeveria, zëreja në këtë rast. Se është një çmim i papërballueshëm. Më tregove që mbi 100 euro ke pagu faturën e energjisë elektrike. Je i vetmi antar familje që punon ti apo ka edhe tjerë se? Punojnë 2 antarë. 2 antarë. Më prapë goxha shumë. Është drejt. Qeveria para disa ditëve i dau 30 milion euro me avrit pagat punëtorëve të sektorit publik. Aq na duhen neve për mirujt 150.000 vendet punës. As një më shumë. 30 milion euro edhe BE kalon që me dalë në tranzicion kadal në treg të lirë, jo me në monopol. Nuk pëtoj më shumë. Për 4 vjetë. Importi është rrit 800% më shumë se eksporti i Kosovës. Qoftë se vazhdon kjo, importi do të rritet 8.000% dhe ne do të vetëm rrume.